Teuta Vllaznia dhe Goga Basket Tirana. Këto janë dy çiftet gjysmëfinaliste të Kupës së Shqipërisë në basketbol për meshkuj. Nga këto dy çifte pritet të dalin finalistët e këtij kompeticioni, xhiro që pritet të mbyllet në datën 4 shkurt, kur dhe do të zhvillohet finalja. Ndërkohë, dy ndeshjet gjysmëfinale do të zhvillohen në 3 shkurt, përballje të cilat do të luhen në Pallatin e Sportit Fetije Borova. Presidentët e skuadrave kanë rënë dakord që gjysmëfinalet të zhvillohen në Pallatin e Sportit Fetije Borova në kryeqytet. Mbas një betejë të lodhshme, që ishte faza parë ose kampionati dimrit i basketbollit për të rritur meshkuj, ku Teuta rezulton deri tani, domethënë kampione sezonit të dimrit me 3 ndeshje të fituara diferencë me Vllaznin, Gogën dhe Partizanin. Diabi si parin Kupa e Shqipërisë. Në ndeshjet që u zhvilluan dje, u pati Teuta me Elbasanin, Shkodra me Partizanin, Goga Kamza dhe Tirana Eaglesat. U kualifikuan Teuta, Shkodra, Goga dhe Tirana. Sot në ambientet e Federatës Shqiptare të Basketbolit, do i dheshin dy shorte nga cilat vetëm një u hëllë, sepse vëndi zhvillimit të ndeshjeve ura në konsensus që të zhvillojnë një vënd asnjanas, pra në Pallatin e Sportit Feti Borova në Tiran, ishte pëlqimi të gjithë palëve pjesëmarrëse, dhe shorti tjetër që u hëllë për dyshet gjysmë finale. Në gjysmë finale në ra Teutës me Vllaznin, dhe Gogës me Tiranën. Natyrisht, janë të katër ekipet forta, janë të katër ekipet gjysmëfinaliste nga cilat do dalin dy ekipet e para finaliste. Na presim betejë serioze, po ekipi jonë është i përgatitur shumë mirë. Kemi një grup të mrekullueshëm, kemi lojtarë shumë të mirë dhe ne shpresojmë që do t'i kalojmë provat me sukses. Ajo që doja të veçoja në që i ka mungu këti ekrani për shumë kohësh, është që ne përpunojmë fort, Akademia Teuta përpunojmë fort në këtë prag 100 vjetorit të themelimit klubit Teuta, që Akademia Teuta tjetë një shkollë dhe një fitanishte e basketbolistë dhe të ri dorsak. Ne sot numërojmë në për ekipet tonë rrë 200 të ri dhe të reja që stërviten, ekipet e grupë moshave i kemi në nivel goxhatë kënajshëm, por mbi të gjitha i kemi në ato nivele që po përgatisin elementin e ri për të furnizuar ekipin e parë ose ekipet e parë të Teutës, si në meshkuj, ashtu dhe në femra. Si dolën në gjysmëfinale 4 ekipet? Teuta mposhti Elbasanin në Durrës me rezultatin 134-82, përballje që u dominua totalisht nga vendasit të cilët janë kampion në fuqi dhe pretendent për të fituar këtë trofe edhe këtë sezon. Ndërsa Tirana fitoi bindshëm ndaj Barletit Eagles në kryeqytet me rezultatin 93-64. Vllaznia fitoi ndaj ekipit të Partizanit në kryeqytet me rezultatin 79-95, duke dominuar gjithë lojën. Nga ana tjetër, Goga Basket ka fituar ndaj ekipit Kamza Basket me rezultatin 108-38.